Në 20 gusht të vitit të kaluar, ngjarja që do të kthente sy drejt fshatit Cekin të Gramshit, do të ishte hyrja pa leje në uzinën e cila ka shërbyer për demontimin e armëve dhe sulmi që njëri nga rusët kreu ndaj ushtarëve shqiptar, duke u cilësuar si sulm rus ndaj NATO-s. Rusët Svetlana Timofeeva, Mikhail Zorin dhe ukrainasi Fedir Alpatov do të arrestoheshin për të përballur me akuza nga prokuroria e Elbasanit për goditje për shkak të detyrës, dhënia informatave sekrete dhe sigurimi informatave kryer në bashkëpunim. 9 muaj më pas, Timofeeva dhe Alpatov fituan lirin si pas kërkesës së vet prokurorit dhe e lan para burgimin për shkak të afateve hetimore, ndërsa i treti, Mikhail Zorin, mbahet në arrest shtëpia. Por çfarë i solli këta tre të rinj në Shqipëri? Cili ishte qëllimi dhe pse hyn në një uzinë e cila ishte te e të vështirë për t'u lokalizuar? Mikhail Zorin ishte i riu i cili organizoi udhëtimin, duke ftuar dhe dy miqtë e tij në Shqipëri. Shqipëria është një vend i njohur për fabrikat dhe rënojat e komunizmit dhe unë doja ta vendosja në listën e aventurave të mia. Kisha planifikuar udhëtim një mujor i cili nisi në Kroaci dhe do të përfundonte në Greqi, por përfundoi atë mbasdite me shi në Gramsh. Ne kemi grupet tona në internet dhe unë i njëja më parë dy miqtë e mi, të cilët i ftova t'i bashkoheshin këtij udhëtimi. Fillimisht ftova Fjodorin dhe më pas Svetlanën. Pas një viti nga ngjarja, Euronews Albania vizitoi uzinën e Gramshit bashkë me Svetlana Timofeevën për të marrë detaje të cilat nuk janë nxjerrë më parë në dritë. Është hera e parë që qëndroj përballë uzinës, sepse ne hym nga mbrapa saj. Ky vend në djenin ton ishte totalisht i braktisur, nuk ishte shenja ndalimi. Ato janë vendosur të reja tani. Ne qëndruam brenda për disa ore, teksa ishim jashtë, dikush ndoqi mikun tim rus. Ai u përpoq të vetëmbrohej duke i sulmuar ata me spray. Policia erdhi dhe, siç e dini ju, na arrestoi të treve. Gjithçka ndodhi jashtë uzinës, nuk e dija se çfarë më priste nga ata persona që po më ndiqnin, ata ishin pa rroba zyrtare të ushtrisë. Njëri nga ata më kapi çantën, më tërhoqi dhe për këtë arsye përdora spray për të vetëmbrojtur. Fillimisht, Svetlana Timofeeva do të dyshohej si liderja e një grupi të mundshëm spionazhi, për shkak se kishte hyrë edhe më herët në Shqipëri, duke vizituar dhe zona të tjera ushtarake. Ajo do të hynte në tokën shqiptare në 3 prill 2018 e do të largohej në këmb 12 ditë më vonë nga Qafthana. Herën e dytë ajo do të kthehej në 16 mars 2019 për të qëndruar vetëm 2 ditë. Herën e tretë arriti në Tiranë në 17 gusht. My friend Michael invited me to join him because Mikhail organizoi çdo gjë. Më lajmëroi që do të lajmëronte edhe një shok të tij nga Ukraina, i cili është djali që ka makinën sportive portokalli. Nuk e dija që e kishte këtë makinë në fakt dhe kam ngelur e çuditur kur e kam parë. Por tashmë kisha ardhur në Shqipëri dhe ishte tepër vonë të refuzoja këtë udhtim. Ne hym brenda në përrënoja të komunizmit dhe në Gramsh fotografuam për orë të tëra mjete të vjetra, pjesa armësh dhe gjëra të tjera. Hym nga mbrapa uzinë. Ishte shumë e lehtë për të futur dhe fotografuam gjithçka pam, siç bëjmë për herë. Kind of for some metal work, so it looks just like a usual mechanical factory. Prokuroria e Elbasanit vazhdon të qëndroj dyshimeve të saj se ka përpara spion rus, dhe këtë qëndrim e bazon në hartat dhe 5 celularët e gjetur. Por më bindës për hetuesit është një dokument sekret, i firmosur para agentëve të antiterrorit nga Zorin, një student kimie i cili pretendohet se u rekrutua gjatë një proteste në Rusi. Gjithçka tjetër ai ka thënë, konsiderohet sekret i sigurisë kombëtare. Tre të rinjt nga mosha 28 deri në 34 vjeç u kapën nga dy ushtarë në tentativë për t'u larguar, thekson prokuroria e Elbasanit, sipas të cilës njëri prej tyre u përplas fizikisht me ta, duke ju hedhur spray. Sot Mikhail Zorin jeton me qira në Tiranë, apartament që Euronews nuk mund ta bëj publik për shkak të rrezikimit të jetës së të dyshuarve. Zorin jeton së bashku me Alpatov dhe Timofeevën, që të tre me dokumenta të bllokuara nga shteti shqiptar dhe mbikëqyrët nga autoritetet. Në një rrëfim të mëparshëm gjatë hetimeve të autoriteteve shqiptare, studenti i kimisë ka pranuar se erdhi në Shqipëri, i ngarkuar me detyrë nga shërbimet ruse FSB. Ai fotografoi bashkë me shokët e tij pika të reparteve të njohura në Bovill, Poliçan, Patos dhe Gramsh. Gjithashtu fotografoi dhe disa ujësjellës. Tani që muajt kanë kaluar nga kjo deklaratë firmosur prej tij,
Zorin i thot gazetarit Gjensil Shkëmbi një version ku pranon në nënshkrimin e rrëfimit. Megjithatë, ai shton se dha një rrëfim vetë inkriminues për shkak të dhunës policore. That you have said that accepted that you are a spy. Is that true? Unfortunately, I really signed those papers, but Po, është e vërtetë që kam firmosur këto dokumenta, por i kam firmosur vetëm sepse doja të shpëtoja veten. Policia më kërcënoi, më shkaktoi dhimbje, më bën impresion, më godisnin në fytyrë dhe në kokë dhe pjesë të tjera të trupit. So that's why I did it. Ky pretendim i Mikael Zorin kundërshtohet nga ana e prokurorit të çështjes, Kreshnik Ajazi, i cili në një komunikim me Euronews Albania tregon se me këtë shtetas të dyshuar si spion, është respektuar çdo procedurë ligjore dhe në momentet e nënshkrimit të këtyre dokumenteve sekrete kanë qenë prezent avokati i tij dhe përkthyesi. Ndërkohë Yusuf Shehu, avokati aktual i dy rusëve, ka mohuar të ketë dieni për këtë pretendim të ngritur nga klienti i tij, duke u shprehur se në momentet e firmosjes, ende Zorin nuk ka qenë klienti i tij, por i një avokati tjetër. Teksa prokuroria po pret përgjigje nga SPAK mbi akt ekspertizën për aparaturat e bllokuara. Edhe avokati i tyre pret të njihet me dokumente që deri më sot konsiderohen të klasifikuara. Një tjetër pretendim i ngritur nga Timofeva që akuzon institucionet shqiptare lidhet me trajtimin e keq që i është bërë në burg. Ajo thot se në dy muajt e parë nuk është lejuar të komunikojë me askën nga familja e saj, e as me avokatin e mbrojtjes. Ky i fundit e konfirmon akuzën e Timofevës. Për 3 muajt e paru, vendosa në spitalin e Burgut në izolim të plot, pas një kontakt me botën jashtë, nuk isha leje të flisja as kujt, as policis. Më pas më kalua në Burgun e Grave, për sëri në kushte izolimi, ku nuk më lejoj të flisja me askënd. Kur doja të flisja me të, më duhej i telefon, në spital nuk kishte telefon, e as familjen time nuk e telefonoja dot në Rusi, sepse nuk kishte mundësi telefonike. I kërkoja të flisja me avokatin tim, por përsëri nuk më lejonin të flisja me të. Derisa erdhi një grup nga avokati i popullit për të më pyetur për kushtet e mia, ndërkohë që unë nuk kisha as rroba dhe as një të drejtë. Vetëm atëherë situata mori zgjidhje, por dhimbja ishte e madhe të mos flisje me askënd për afro 2 muaj. Edhe gratë e dënuara në burg, ato muaj e kishin të ndaluar të komunikonin me mua. Të dy rusët mohojnë të kenë patur ndonjëherë kontakte me shërbimet inteligjente ruse, ndërkohë që planifikojnë të jetojnë në Shqipëri, pasi sipas tyre nuk janë më të sigurt në vendin e tyre, për shkak të qëndrimit kundër Putin dhe kundër luftës që kanë bërë në rrjetet e tyre sociale. I do not support Russia. Asnjëherë nuk kam qenë në kontakt me ta. War started in 20. Dënoj çdo veprim të tyre, jam kundër Putinit dhe kundër çdo veprimi antinjerëzor të tyre. Këtë e kam thënë publikisht disa herë. Everything that Russians agencies, secret agencies and secret forces. Nuk ka asgjë për të spionuar, këtu janë vetëm disa zona industriale të braktisura, nuk besoj se ka interes për spionazh në gjendjen që këto vende janë. Nuk kam qenë asnjëherë në kontakt me diçka të tillë. Madje është qesharake, kur doni të sillni turist këtu, dikush vjen her pas here si turist, ju i vendosni emrin spion. I treti, ukrainasi Fedir Alpatov, nuk pranoi të flasë, sepse, si që tha gazetarit Gjensil Shkëmbi jashtë kamerës, a i pondjek rekomandimin e të atit, që e ka këshilluar, larg kamerave, larg vëmendjes.